Faleminderit Besnik, faleminderit Zonja Gjiu, faleminderit e gjithë antarëve të komisionit, dhe në veçanti falenderoj të gjithë drejtuesit e strukturave tona në diasporë, nga shtetet e bashkuara të Amerikës dhe në të gjitha vendet e bashkimit Europian dhe o vetëm, që janë sot në këtë mbledhje online të këtij komisioni, në këtë mbledhje të dytë të komisionit, për të ndarë vlerësimet tona dhe për të përcaktuar mënyrën e re të organizimit, në kushtet kur Partia e Lirisë ndodhet referuar faktit që presidenti i Partisë Lirisë, Zoti Ilir Meta, fiks si sot 2 javë, u rrëmbye në mënyrë terroriste nga narko-regjimi i Edi Ramës. Së pari më lejoni t'ju përcjell përshëndetjet më të përzemërta për secilin nga kryetarët e Partisë së Lirisë në diasporë, dhe sigurisht t'ju përqoj mesazhin e tij për nevojën e shumëfishimit dhe të intensifikimit të aksionit ton në diasporë, jo vetëm për t'i njohur me situatën shumë të rëndë në cilën ndodhet vendi, por edhe për të nxitur më shumë strukturat tona